Kaosi i krijuar nga mungesa një terminali autobusësh në qytetin e Shkodrës do të marrë zgjidhje vetëm pas miratimit të planit të përgjithshëm vendor. Përgjegjësi i transportit, mobilitetit dhe sinjalistikës pranë Bashkisë Shkodër Vildan Meraja bën me dije se është akorduar një fond për 3 milion lekësh për sinjalistikën dhe përmirësimin e trafikut. Nga ana tjetër, Meraja thot se terminali autobusëve duhet domosdoshmërisht të përcaktohet këtë vit. Stacioni i përkohshëm është pallati i sportit Qazim Dervishi. Me miratimin e planit të përgjithshëm vendor, do të shifet problemi i vendosjes një terminali të përhershëm në lidhje me stabilizimin jo vetëm për mjetet në qytetëse, por dhe mjetet e transportit, qoftë agjensive turistike. Për vitin 2017, Bashkia Shkodër ka parashikuar një fond rreth 3 milion lekë të reja për të bërë një studim në lidhje me përmirësimin e qarkullimit dhe të trafikut mbrana Bashkisë Shkodër. Mendojmë se mbrana këtij viti mund të miratohet dhe duhet miratohet. Sa i përket vendit se ku do të përcaktohet terminali, Meraja thot se njëra prej mundësive është pranë stacionit të trenit, por nuk përjashtohen edhe zonat në hyrje daljet e qytetit. Një nërë mundësit më të ishtë të stacionit të trenit, nërë të tjilë që aty të bëhat vetëm në nisja dhe, se me thanë, dhe në qëndërimi i parkimit për aqë kohë sa do të qëndërojnë, do të gjajnë një mundësit, ose një mundësit tjetër që mund tjetë një vend tjetër qëndërimi, për për momentin mendojmë aty. Do të shohim edhe vend qëndrimi ku mund të gjejmë Shkodër sepse për momentin na skena asnjë objekt. Plani i përgjithshëm vendor i hartuar nga Ministria e Zhvillimit Urban dhe Universiteti Polis ka pasur dy afate të mëparshme për miratim, njëri në fund të gushtit dhe afati tjetër gjatë muajit nëntor 2016.